feja i ka kufijtë e vet. Njerëzit mrena kufijve hinë e dalin, problemi i tyne. Ama feja duhet me konë e mbrojt, me kufijtë e saj të mbrojtun. As nuk jemi ata që e zgjenojmë, as që e tkurrim. Kjo është që ka shpall Allahu azze ve xhel. Andaj pretendimet e njerëzve me na kallzu qysh me konë feja jonë për shembull, me na kallzu cilin islam të na me jetu. Këto janë domethënë tendenca të rrezikshme dhe është fyese për neve dikush që me na kallzu se qëta qështu do me konë islami. Apo, cili islam? Cili islam? Një islam është. Inne dine inde Allahi l-islam. Mospajtimet e dijetarëve në kuptimin juridik janë mrena xhamisë, janë mrena mureve, alhamdulillah. Janë mrena mureve. Që aty ku Allahu ka, Allahu ka dhënë mundësi që të ketë mospajtime rreth një interpretimi, rreth një kuptimi, janë të pranume. Ato që janë pranu nga dijetarët e Ehli Sunnetit. Mirëpo, me ardhë dikush nga jashtë, me na kallzu për shembull, se feja a është tepër, a nuk është tepër, a pak, është pa kompetenca. Andaj të nderuar vëllezër, fatkeqësisht, muslimanët nuk po kursehen që sa kohë të gatë në ndaj sulmeve ndryshme që godasin, domethënë fetarinë e tyne, godasin përcaktimin e tyne fetar, godasin adhurimin e tyne, e kështu me radhë, kurgjë nga feja jonë nuk ka met e kursyer pa u godit, nga qarqe të caktuara të njerëzve që janë pakicë, por shiten si shumicë, që janë të dobët, por shiten si të fortë. Na muslimanët dimë çka feja jonë. E dimë shumë mirë cili është veni jonë. E dimë shumë mirë ku jetojmë. Elhamdulillah, me shekuj kemi arrit që me menaxhu me të gjitha të mundshmet, edhe me met n'këto vene, edhe me ju përgjigj për gjitha kërkesave të atdheut të venit, po edhe me met musliman. Këtë punë e dina fort mirë. Se kemi sefte, edhe gjyshrit tanë, të parët tanë, qështu kanë ecë ato. Kanë ecë. E ata kanë pas rreziqe, shtypje, ja kanë dalë. Por kurrë s'kanë pranu që dikush me u vizatu kufijtë e fesë tyne atë. Kanë tentu edhe të parët përpara, me ju thonë, hiqne këta, kjo s'o pi fe, këta s'o bënish, kanë tentu me paketu një fe caktume, s'kanë pranu hoxhallarët e vjetër, s'kanë pranu, janë burgos, janë shtyp, ka musliman që janë vra për këtë punë, ama s'kanë pranu diçka që është e fesë, me thonë a diçka, po e lojmë na qëta. Jo, s'kanë pranu, për shkak se diçka që e kemi të shenjtë, e kemi të veçantë.